se kjo unë i tratar mai modi poplit qiptar mas Ahmet Zogut. Kjo ka me zavincu Ahmet Zogut. Të gjitha ta, qka janë, ja kanë qitë votën, kanë me ko të prekun, kanë me ko shumë të prekun, kur të kuptojnë se qka ka me ndohë, se këtu ka mu shpal me autonomi balkanike, kur gjithë tjetër. Në të rrenjë në analistat, edhe kush do qofë në të rrenjë që ata po paguen me parë, unë po të flasë pa parë, po të flasë për shpirti, po të flasë që i di gjonat për njerëzve shumë të mojë. Një parti e re me qëllime shumë të pazakonta është themeluar në Skënderaj. Bëhet fjalë për Partinë Shpëtimtare të Drenicës, e cila po pretendon që këtë rajon bashkë me të gjitha fshatrat t'i shpallë si krahina të pavarura nga Kosova. Kryetari i këtij subjekti, Halil Hasani, për lajmin e thotë se përveç rajonit të Drenicës, synon t'i pavarësoj edhe Kaçanikun, Hanin e Elezit dhe Ferizajn. Halili thotë se këtë fundit do t'a bëj kryeqytet. Kjo parti është ka fillu mu formuar thuja qeni vet. Po duke i farë dhe thona shumë të Roma që për zhvillohen Kosovë, na e kemi gjetë këtë moment me formu partin pasi që janë edhe bisedimet në hrep, që na do t'i tregojna zotriut që mështë hinë bisedime për Drenicë. Kështu që na përshuëm kretë rreth shqiptarët rreth Drenice, jo në gritë në komë kundro Drenicës thuti që na jena Beogradi. A bëdo në thojnë kanibalista, a bëdo në alfabeta. Sidomos, këty ka thonë vetë kryetari i qeverisë Albin Kurti, jo në analfabeta, jo njës fa shkollum, nuk dinë, gjitha këto i kanë thonë edhe na i kemë përbi çdo gjonë. Nuk do të thonë mune që i Drenicë okej, okej e pasër me njerëz. Ka dhe njerëz shumë të këqij. Si do mos të kalzoj, disa general në kanë pru dheri këtë. Që edhe na jemë kundru t'yre. Por une nuk kësha pas dëshirë që t'na përfrinë këtë Drenicën. Du po përfrinë 350 fshatra Drenica i ka. E po përfrien tonë për 4-5 vetë. Edhe kështu që tritë u ladhen me këto të thashe të thoma, të na në nëshmue, na kanë do njerës të klasës 5 atë 6, se jo 2 të 3, edhe kemi vendos me formuar partin për shkputjen e Drenicën nga Kosova. Drenica i ka kufit e vetë, Kosova i ka të vetë, duke gjinit vetë, na do të formojna dhe shtetin tonë, duke përfri edhe Kaçaniku në Leshame me Ferizaj, edhe mendimet e kryesisë janë që Ferizaj tjetë një kryeqytet i Dardanisë, se shteti Drenicës nuk do tjetë Drenica shtetë, për shteti Dardan do të formohet. Kështu që kemi marrë një iniciativë, kryqytet tjetë Ferizaj. Hasani, që vetë është 68 vjeqë, thotë se të rind janë ideatorët kryesor për formimin e kësaj partije. Madje pretendon se në Drenicë, kjo parti përkrahet nga një shumicë dërmuese. Trit janë brengosën, janë qysh me tonë në një fjallë brengosën shumë rëndë, që pej përjetojnë në rëndë këto gjona që po flitet për neve. Ka njeri që ka linë pas lufte i ka bon 24 vjetë, edhe pyjtë thotë, psa që ka që poshtër në kondë ata që kanë vdekë për këtë dheja? Qa me thonë atina? Si mi ka shpjegu gjendjen? Kur dje që Drenica ka liftu shekuj në rralë, të e marë pej një lash Nikol Kopilicit e deri të Adem Jashari. Qa da njerë që folin keqe, shojnë, e s'lonë gjonë fa në thonë, kur të dita e atë në mjashore të vinë qesin lullë, asit këthejen Prishtinë në shajnë, edhe në një losin. Për amnin e partijës ka vendosë kryesia. Kush
bën pjesë në atë kryesi? Në atë kryesi bën pjesë në 19 antarë. A në krejtë drenicës? Ju, ju. Ka Ferizojt, Kaçanikut, Teleshonit, Lipjanit, ka Mitrovicës, ka shumë komunave. Ti që sa bën pjesë në atë? Çato komuna që bëjnë pjesë. Ti personalisht, si Halil. Po. Që sa bën pjesë, je pjesëtari kësaj? Qysh nga themelimi ju këmë bashkan gjitë. Mu më kanë caktue për gjegjës, dere sot bëhat në këvend, që onë asë nuk e kom moshën, asë nuk e kom dëshirën, se s'kom fëqit punoj në partijë politika, asë kërkon, se onë jo me më shumë. Por përshka që ata po kanë qefë një afilu e dikush tjetër e ta një dhe dollë vetë në skenë. Ata do dollë në skenë shumë shpejtë. Do të formojnë mu të vorë ja zemë Galicës partinë dhe do t'ju ftojna. Kjo partinë Skenderajnë, një janë Skenderajnë për në krejtë dërnisë në 100%. Tonë dhe përshkojnë. 100%. Me sa këmë vizitu e fshatrat, referat Drenica dërgoj ka dikun 350 fshatra, nuk i kena vizitu tonë, po diso qendra. Tyne, tonë janë në ta. Ai nuk e kursen në komente as kryeministrin e tanishëm Albin Kurti, të cilit i jep cilësime goxha të rënda dhe e quan edhe tradhtarin më të madh që nga periudha e Ahmet Zogut. Madje shton se qëllimin e ka që Drenicën ta shpëtoj nga ata që ai i quan udhëheqës ardhacak të Kosovës. Pse emri Partia Shpëtimtare Drenicës? Për kuna po doni me shpëtu? Po doni me shpëtu për sa vangarde. Pjarë atë cokave. Qeveria e Kosovës është e formu me pjarë atë cokave. Në kopi shqiptarëve të Kosovës, po pjarë atë cakve. A i referohesh Albinit? Po, i referohesh Albinit e kshiltarës të Albinit e mustimi që e këmë e më ratëton. Asë pak heqë, heqë që në knoqë. Që kjo një tratarë maj modit poplit shqiptarë mas Ahmet Zogut. Ky ka me zavinsu Ahmet Zogut. Të gjithë ata që ka janë, ja kanë qitë votën, kanë me kohë të prekun, kanë me kohë shumë të prekun, kur të kuptojnë që që ka më ndohë, se këtu ka më shpallë në autonomi balkanike, kur gjithë tjetër. Në të rrenjë edhe në listat, edhe kush do qofë në të rrenjë që ata po përgurën me parën, po të flasë pa parën, po të flasë për shpirti, po të flasë që i di gjonat për njerëzve shumë të naltë. Jo për vetë veti, që je një krajinë balkanike, në Palestinë balkanike, kur gjithë tjetër. Gjithë gjonë, Albin Kurti nuk du të flasë të vashë, po ka marë kua ju vetë kemi me ditë kusha. Kur baba i tina gjatë mas lirimi ka punu në mnikë. Kjo i vroj ke njerës në rrugë, të i qitë në demonstrata. Na e kena pas një njeri që ka qenë bashkëpuntor i Urbës kur u vra ta Ermeha. Kur u vra ta Ermeha, e kanë morë e kanë punësu prapë dhe në penzion, umniku. Njëjtë i rast të punë popë të Albinit. Në umnik po punën e Albini kundra umniku, tjetra. Ju jeni shumë të ri. Unë e këmë përjetu burgën. Të ri ishë në burgë, servisë. Edhe dirë shpa televizion që s'ka televizion në Sërbi që guzon më të aqitat fjalimin e Albinit që ka po Gjarburgu, nuk ka televizion, heq, veç i ashtu më ko. Mi thonë kryministrët punëve të mërshme, ty nuk një, se që je njeri. Po atë herë e kanë morë, e kanë quë dhe e kanë dresilat për vete. Sot e kitë njerët lidhën me Sërbi. Qa që kja nuk delë, ma halë se këtë nuk o kërkunën këmë e hjekë krejtë krytë vete. Kur ka qenë rasti shkembimi të rritoreve, ka qenë gjoja me mira. U hitë shumë për shkjeve, javo shumë do bjeshkë. Qa ne në mashëm për shreve në bëjan ofqen, i shpetojshën për asimilimi. E këto bjeshkë nëna, kur s'kimi sunu, as kur s'kimi me ishti nër vete.
Hasani tregohet i mbyllur për politikanët që aktualisht janë të angazhuar në parti tjera. Thot se nuk do t'i pranoj në subjektin e ti. Jo, se ke vesh sa formue, po nuk pranoj mas një parti që konë deri sot, as një udhec që konë deri sot, as një komandant, s'ka shans komandant as mu afru nga zyre s'kaj partije, as parti tjera. Se na përshohem që kanë punu gjitha partit. Na nuk jeme akuzu as një parti, puna ty në shihet, a na nuk i pranojnë. Parti të reja, formune të njerëzve të ri, që kanë fakultete, pa fakultet as një antari partijës tonë zvënë në kohë. Edhe me mosh, mas shumë të denë 40 vjeqare. Unë tërgova e ku modë në dhejk denë kuvend. Kuvend të shëndet në me ta, jo më një thalë ta në i ty në i flakt, edhe do t'ju në mojë sa mujë. Se mosha jam, nuk është për me u bo kryetari partijës. Po, Zan Melo Shtok ka zlu të flasë për to. Na i ka punë të veta. Në parti tonë së më nëhem, në tërgoha me generale, na nuk flasë. A i ka një paralemrim edhe për ata që duan të apengoj në rrugëtimin e ti dhe partijës që a i drejtan. Kush mundet me kokur republi? Kush mundet me kokur republi? Nësë ata na kryo neve probleme, na e thirën poplën aty në sheshën e delën e të merë dhe të veshë kush dërën me ta. Na jem për popullë. Jo me rajt poplin të bëjë rogën një me evre të me, jo, na nuk din që ka me ndohë të ardhënën. Jo vetëm Drenica, po gjitha të drejtorët e Drenicës. Se kufinin e Drenicës e kanë prunë në prekazë. Pesit nicën prekazë e kanë prunë. Sit nicën kufini. Po, na, shqo, Drenica shumë e pasë, edhe me zehe, edhe me dzeje, kemë rudnik, dzeje të njejta që janë në Trepqe, kemë Feroniklin, kemë qëmër sa dush, Drenica me pasë se gjitho Trepë tjetër. Na tash nuk më i tavone mendimin se qka do të ndohë, se do të vinë tjerë njerës. Hasani tregohet shumë i ashpër me kryeministrin Kurti dhe ministrat e qeverisë ti. A i thot se ata nuk po e kryen punën e tyre si të pavarur, por që po dirigjohen nga figurat e saktuara. Po, jo Albin Kurtit, po edhe ministrës për punë t'jashtme, edhe Albin Kurtit, dyve kësha mjau dërgu nga një mesaj, edhe mjau bo një lutje si njërzore. Ti e kundor për i Drenicës, se Drenica do mi shiru ata. Nuk ka hajnë, mo. I ka njerës të vetë 50, e 1% e kanë vëtu në t'i ndarë 51 ata me veti, na s'fjanallëm. Na po mendojna me formu një shtetë me një kulturë shumë t'larkët. Shumë t'larkët, mu për ata kina zjedhë qytetin madë bukrin që ekzistonë Balkan Ferizojnë për këtë qytetë, që ekzistonë, për edhe njerës gjënë shumë të mirë. Shumë të njërën, ti nuk një njërët Ferizojt, pas a i leshku që i pisperanën ati në butetit, që nuk dim se a i punon me urna dhe të nësërujt, që është punon Albini. Ju bindë në një që dhe të nësëruj edhe Recepqosja u theqin Kosovën, jo Albini. Tonë, largonë e të mene. Këta dëjnë të u theqin Kosovën. Unë jë thonë mërësy, që i di gjana që këta. Dhe do nësëroj në kohë këshiltarin kryesor. Albin Kurti edhe me vezë luftën para zjedhjën në Skënderaj. Me ishë kryetarin e Skënderajt. Kanë qenë gjinja në matës, mu bo aty gjakderdhje. Krejt policinë e Drenicës i ka qurë në përëndimë. Pe i këti dhenë, i bojtire, gjithë policisë, Drenicës, që janë në tonë ursibrit, këthehen Drenicë, krejtë të qojnë punën. Jo më nejë vejtë Drenicak më vratje. Edhe nëse ajë përkërkon luftë, me vezë atje, mu së lëngarit në Drenicë, Drenicë angot me lufta.
Më dërnica lufta së dëshëran, dërnica danë mi shkollu thvin, danë mi u dhe shkollë, danë mi u dhe dhije, edhe më nga me lufta kemi linë, këtë jetër.